Kosovë u knaqa, në Turki banoj, po 5 vjetë kom shku në pej Gilanit, në Turki, atje jemi rrit, atje kemi punu, fermiere, dy motrat jem fermiere, e masi dola penzi, tash ta blej një banes të vogël këtu edhe banoj këtu, se mend këtu i kum pas, shumë të këtu, se këtu mernu ish shumë omël, se krejt gjinja po keshin. Jo, Turke e kum pas, ka dek, po, ka dek, aj, që 7-8 vjetë. Përshëndetje, faleminderit, mirë jam ju qyshine. Mirë tybe në Kosovë u knaqa, në Turki banoj, po 5 vjetë kom shku në pej Gilanit, në Turki, atje jemi rrit, atje kemi punu, fermiere, dy motrat jem fermiere, e masi dola penzi, tash ta blej një banes të vogël këtu edhe banoj këtu, se mend këtu i kum pas. E ta na shyqyr, ma bani Zoti kysmet, e mora banesën, e qëtaj këtu jam 6 muj këtu pornoj, 2 muj po shkoj ka nëherë në Turki, ka nëherë mas shumë të këtu, se këtu mernu ish shumë omël, se krejt gjinja po keshin, janë mirë, janë lumëtri, s'po di bashkë me folë shqip, po që ka që po di. Qështu, shumë po më pëlqen Kosova. Inshallah këtu më ka përcen ymri. Me kon jeton tu me bashortin, me burrin? Bash vet jam, se burri më ka dek, djalin e kon atë në Turki banon, e po vjen, po më sheh, po shkon, po vjen, po unë akrabat krejt i kom këtu, krejt, nipat, mesat, krejt i kem këtu. Shyqyr jam shumë mirë, edhe shumë për begeni si Kosovën. Kush o të e sjell këtuhin? Ai kryetarin shka e pat emrin, kum harru. Kryetari Ferizajit, apo? Po, kryetarin e Ferizajit. E qështu, që kaq? A kish ndryshu diçka në Ferizaj, mas shumë vite? Po, shumë sene janë kthy, shumë sene janë nreq, banesat janë nreq, udhat janë nreq, e shumë paqt, po shoh ma mirë, shumë o nreq. Cilin vend Turqi ki jetu atje? Atje në Stamboll kum jetu 55 vjet, tana në Brus jam qëtaj që e kom edhe atje një banes. Edhe Turki jo mirë, po këtu hi ma i mirë. Ma mirë. Po, tybe. Veç me pas edhe detin si Turki, ish bo pak. Detin, po, detin, po edhe mali i mirë, dhe havaja e mirë, për neve, shumë. E ty pëlqen ma shumë natyra, mali, deti? Po. Pëlqen ma shumë. Që kaq, ma shumë s'vy, edhe kallabllakin s'pe dojmë na shumë, se në Stamboll mos unë hec. Ka shumë njerëz që Shumë. Po i mirë edhe Stambolli. Do të me shku me pa ju, për juve po foli, na e kemi pa, kemi rënu. E qështu, që kaq? Jeta ma ndryshe në Stamboll, krahasim me këtu. Këtu ma omëlish jeta, se krejt gjinja po keshin këtu. S'ka njeri të mrolt, a që krejt të mrolt, janë se janë shumë keq e kanë jetën, pak pare po marrin edhe shumë shtrenjtësia është. Këtu ish shtrenjtësia edhe këtu shtrejt. Po, është shtrejt një me, po unë mos me marrë, shyqyr po mjesin mu, se unë vetë përnoj, po gjinja që i kanë 5-6 mi, shka boj këtu, mend po m'lon. Burrin a ki pa shqiptar, a turk? Jo, turke e kum pas, ka dek, po, ka dek, aj, që 7-8 vjet, e qështu. Qysh jeni njoftu me bashortin? Mirë. Qysh jeni njoftu kështu me atë? Ha, atje jemi njoftu. Përmes familje? Po, me familje, me familjen, atëherë o konë qashtu. So konë sukur që tash si vetë me gjetë. E ty familja të ka zgjedha, po? Po, familja, po. A e kënaqshme me atë fatin që ta kanë gjetë me burrën? Po, mirë o konë, shumë mirë o konë edhe aj. Mirë jemi konë shyqyr, s'kom pas problem. Që kaq? Po du një mesazh me thonë gjithëve si popullit shqiptar në Kosovë, kështu që, çka kishe thonë? Qështu në të rënojnë, në të keshin, sa senja veç me pare, nuk janë senet veç me pare. Po merr vesh, po ju ishit knaqët, apo merr vesh. Qata, qështu. Faleminderit. A bën përshëndes. Faleminderit. Faleminderit, përshëndes. Faleminderit. Faleminderit.